Qijoje, inshallah rrinë si më gjatë. Unë këtë dua të them, Aki, Aki. Po i kësh Unë këtë po të them që Po ti jo, ti tu ndryshove strategji, ti tu ndryshove. Po pra, po kjo gjëja jashtë, atëherë nuk është e sinqertë O nga ana zemra, jote. ti, unë nuk është e sinqertë se s'dola tu ulam që i thosh të dua, mor Po asnjë nuk po moment. të them atë, po Po që ke, bro? As nuk shprehan ndjenjat që me thonë, jam të rrejt. Kjo është shumë e vërtet, sepse dhe me mu, pavarësisht se unë shikoj gjëra shoqërore, sepse unë kështu kam dëshirë Këtë dhe i kështu kam thash dhe qejf, unë e dhe me lejova mua sepse e pa ka qejf, shoqërore. Prek, bën kështu, i thash, ja thash, i thash aty tek tek dele, Ja, i Rona, thash që Rona, shikoj, Rona i me thash. Mu me Nije, nije, Mua nije. i thash mos Nije, ma bëj nije. më kështu, të lutem, Nije. më gjë, mos ma bëj më kështu ashtu kështu se nuk kam qejf me mprek me mbo me nuk i dëshiroj, unë as Po pra, krevatin si tim nuk rrjedhoj, lejoj me Nije, më nije, le ta marrojnë. Tashi, ku doja me dalë Le ta është marrojnë. që ja dham dorën njëri tjetrit Ja dham. me Jo, jo, prit. Solution, Tregoj prit, gjë a të marroj? tjetër. Tregoj gjë tjetër. Po, Tregoj ta që them se ma se e kur them. erdhe, kur i të erdhe tha te dhe unë, kjo nuk jam për lojë dhe i them mirupafshim. Jo, po kështu do i thesh jo, gjitha. jo, jo, Kështu kjo do i erdhe thesh te unë dhe më tha, gjitha. Akil tha, të lutem tha, e kam bezdi tha më rryt shumë me dure me prekje tha. Si ishim të rryt me kap, tu kap me Po. grusht tha. I thash, ma po, edhe erdhi më tha si njeri, e kam problem. I thash, ma jep dorën, unë s'ta baj më këtë punë për sa kohë e firma dhe nuk kam ja bërë vërtet. Kaq. Po, po, Edhe provo derisa ta E mo, po rrish jo, kush e di se na çon jeta ku shkojmë po. Shiko, por është një gjë. Edhe pak Unë edhe jam, me kupton, unë jam Është shumë i një drejtë, gjë, jam shumë i Është një sinqert. gjë. Unë e pash këtë gjën, Tendencë. por Atëherë, u përpoqa dhe mendova të mos e kisha atë mendje djallëzore Mos me në dhënë thonza. lojës, po. Dhe ja thash si shok, dëgjoj, nuk i thash as për lojë, as që nuk e përmenda hiç lojën, i thash që shiko, unë me ty kam shumë gjatë, kam për zemër, je shumë çun i mirë, por këto gjëra mu nuk më bëjnë ndihem vetvetja. Dhe ram në solution që i dham dorën njëri tjetrit që të shpresoj ta mbaj. A qa kjo shpresoj, ma la vend diskutim E kjo? di, shiko, njerëzit nuk i njeh dot për një O, ditë. Okej, do më njohësh. Unë njoh veten, Prandaj pra pra them punë, shpresoj. pra punë reagoj. Shpresa Pra është atë punë besë reagoj. e fundit. Pra atë punë reagoj se unë njoh veten. Po Shpresa më kur të jap besë e fjalën fundit. dikujt Dhe unë me ditë se shpresoj mbjellin këmbë që dush nuk e me bëj më. shpirt. Po jo, nuk ke nevojë. Shpresoj shumë që njerëzit që më japin dorën në këtë jetë, që Po, unë të jetoj zot, në au. lojë ose jo në lojë, se vetë jeta është një lojë për Okej, mendimin tim, e shohim. të jenë Ke shumë drejt. Ashtu siç thonë. Ke drejt mos me mbesu. Kaq. Por që Jo, unë nuk po Nga që unë e njoh veten. Është tjetër gjë të thuash Nga që- shpresë dhe tjetër gjë të mos besosh. Nuk them unë nuk ta kam besën dhe mund të ma thyesh. Unë po them shpresoj. Mirë do që. Po, mirë do që. Okej. Me thënë me këtë këndvështrim, kështu që Okej. ti merre si dush, Ola. po unë po ta Okej, shpjegoj edhe një herë që të mos okej, i qëtohem. okej, dakor. S'ke. Se është mendimi im personal. Dakor, shumë bukur thuaj. E lam shumë mirë dhe një gjë që nuk më erdhi mirë është që E, më po ti duket pas ke pas tani sikur këtë ike, rezerva, ma. Po, sikur jo, ike i cik, sikur jo, po sepse duhet- unë s'kam, me që u hap kjo tema, Po, pra. kështu thash, Ha, po ha, futem vazhdo, se edhe vazhdo, unë kam vazhdo, ato të mia, vazhdo, se, vazhdo. Mu duk aty te dera një cik kështu si hatërmbetje dhe unë, nëse do me Jo, qenë pra, po hatërmbetje, këtë gjë a të bën ai, mbaroj? këtë gjë bën ai A të mbaroj? sepse sapo ti i thua jo, ai thjesht ikën, Shi, unë nuk duket e nga di aty sepse dhe unë nuk kërkon një ruaj. Po jo tjetër për çaj, tani. mo për çaj jo, Po, më vllai. një gjë, Ne unë ishim nuk të ruaj. lujt me dur. O, Akila, A di nuk pa, pa. kapshin. Më tha të lutem, tha nuk e kam marrë. I thash për zotin s'ta bëj më 100 vjet me jetu dhe që. Masane i thash vlla, edhe i thash. Vlla, po. Ja, i thash atij Çuni djalit djali. tjetër, atij që ishte si kam i ky kosovari, që- Kuba. Kuba. Erdhi këtë dera, më tha, më kap tha ne këtë. Zemra i thash, kam marrë fjalën, unë nuk Nuk ta e sht, nuk tash më ka panik te. Një minutë. A them të herë valixhe. Jo, gabim, një minutë. Të Jo, lutem. për valixhe, No, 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 no. për çizme, çfarë Ta the? lejoj, një minutë. Të thash. Shiko, Mirë. jemi njerëz, një minutë, jemi një unë Adionit e ndihmova ti heq çizmet, sepse nuk i ishte dot. Po. Është një gjë që njeri Po, nuk e bën normal, dot. po. Ndim. Po. Kërkova ndihmë, Po. nuk thash më prek mboj, siç e the ti. Mi pra, Të lutem. ma hek. Më dëgjoj, Am mos the ma fol. hek. Të lutem. Si mos fol më. Po flas. Po jo, më që s'munem të fol, E, duhet nuk mu du mos me fol. u zonë me ty. Me fol flas. Po përpiqem të E, ta ja, kam- shpjegoj. Po del te, pra, thuaj çfarë the. Ti nuk po më lejon mua që unë ta po mirë. shpjegoj situatën. Po o unë kam qenë aty, mos ma shpjego mu. Po ti po e thu Mori si çdo për kot. ti. Unë po them qa është e vërteta, qa ka pa agaj. Po çfarë du thonën më? Po the Kam ti të rrajta? Ti the, më tha, më Jetë prek, e më shtremnu boj. Mirë, thuj Ti qa, the, mirë, mirë. ti the, Okej, thuj qa Ti, mirë, thuj ti qa the, Thuj. Ju thatë, po të respektoj akoma Okej, ha, shumë. thuj, thuj. Ju thatë, Po, thuj, Akil, thuj. zotri, ju thatë. Po, thuj ha. Ju thatë. Po. Boj më prek, unë nuk thash këto. Po, Unë, qa the? Si Fairfax, si Rafaela, emri vërtet, thash. A, me që ishte ti vetmi aty, Po. Kuba nuk ishte aty, Po, erdhi, po. thash, a më ndihmon çik me këtë çizme, se dhe gjurin e kam të lënduar, Po. të, më dhëm shumë dhe thash, Jo, ama po jo, si ja. nder. Nuk ta thash për Gjurin s'ma ke thënë. Po nuk ta Ha, bra. thash, po ti i ke sy që më shet nga unë. Mi the, Unë e kena duke Okej, shiko, ke shumë të drejtë. Tani Ke shumë të drejtë, kërkoj ndjes, nuk sa unë nuk e thash mirë, për gjurin s'ma ke thënë. Ne tonë e di se e kena pa, e ka. Ke thënë ishtu, ke thënë ishtu. Ma hek pak çizmen, ke thënë, lutem, kam thënë, vajz, kam thënë fjalën, kam premtuar për gjatë që nuk e baj. Për me? Për zonë. Ke thënë? Po, Të tha. i kam thënë që unë nuk kam shans. Po nuk tha. Ma jep fjalën, tha që s'ban ban drejta me dorë. Jo, në një shtëpi, s'baj nuk i ma. thash këti ti mos më ndihmo. po, Nuk i thash ti mos më ndihmo mua të më presësh Po, limonin të shi, unë e kur e jap fjalën dikujt, Unë i thash ti mos më pret, Preksha për mirë, mos u përpiq të më Jo për përqafosh keq. të më fusësh durt. Po jo. Se unë e ndjej tendencën. Larga jo, Po jo. dur del keq në Shqipëri. Larga Del keq në Nuk e Shqipëri. di, vjen Fjala vjen kur dur, jashtë, unë fjala vija- kur dur del keq në Shqipëri. Touching me, A di touching me me thënë me të physically. dur? Touching me A di physically, me thënë me touching të me, dur? touching me, hugging me without my permission. Let me speak in English if you want me to. Kalojnë kallamoq kem duket Po, nuk e di, Kalove në a di fresk, as krejt. di anglisht, you know? Kalove në fresk. Po që se do që t'i them termat, si s'do të flas anglisht me ty. Po pra, po thuaj tamam se në Shqipëri me të fut dur tash Okej, keq. Kërkoj ndjesë në qoftë se është keq. Thjesht mos më përqafo pa lejen time. Mos më prek pa lejen time. Në Jo, qoftë se jo, ti unë ma the për nuk ma the. Ne. Ha. Shiko edhe herë më thon. Jemi Preksha për mirë, a ke Jemi lënë në Shqipëri, më, këto fjalë interpretohen keq ato që ti thu. Në di që për çfarë do të thonë, po a di çfarë do të Po thonë? pra, po Do di mirë, çfarë do të thonë? Shiko, e ka parë gjithë Shqipëria, A di e ka çfarë do të parë thonë? Agaj, A di çfarë do të thonë me të fut dur? Nuk du ta di. Nuk du ta di Po jo, po mos e thuj, Nuk pra. du ta di se nuk du ta prish mendjen time me çfarë mendojnë shqiptarët. Do të ideja që kur vishim i urra me boks. Edhe ishim kështu, e kupton? Po. Ajo ndodhi sepse unë e ktheva në të tillë, sepse nuk doja që Po mbrini pra, të t'jepi as atë që ti doje, as të zihesha me ty, dhe e ktheva në lojë. Çfarë desha unë? Të më jepi një përqafim që unë nuk Si ishte përqafim, Po më nuk po e di mërzite çfarë me ishte. mulle dhe thash hajde mos u mërzit. Se do të mbeti hatri aty. Zemra, ta kam dhënë një përqafim. E bane se u mërzite, Shiko, ta pra. kam dhënë një Qa ban përqafim kot të dhe Ta shi? kam dhënë nga mbrapa me arsye. Po jo mos e ka lidhje pa mbrapa Po, sepse para. kështu jam Mu ndjerë. duk se u mërzita aty. E, mu duk se u mërzite për atë që nuk i thash, a u mërzite me mua? I tha jo, ne këtë i thash zemra mos u mërzit. Je lutem. super çun, qëndroj i tillë. Unë i tillë qëndroj, sinqerisht, po. Por Por për i gjatë është shiko, për punën e çizmes. Shiko, E, një am gjë te, ki unë ta kam thënë që parasysh, se një baj. gjë ki Mos e prek, parasysh. mos e prek se keni lënë pa të prekme. Mirë, më fal. Jo, unë nuk e unë ka unë s'kam problem, problem ndoshta gjë. prandaj nuk po më thot Jo, gjë. më pse po mos problem, jo Më s'e fal. kam problem hiç. Okej, mirë. Nuk jam kështu lule mos prek më valla. Okej, unë jam pak lule mos më prek. Nuk nuk i marr gjonat për keq si ti. Nuk është dikush me Hajde, përqafu, hajde. edhe po Hajde. ti ka tjetri me Se na përqafu ke ti me kap tendenca një interesime. kështu, Marrë e veta, Qa ma besa E, të shi. Alisa, ti kishe Zemra, unë sa të dik me përqafu O, kërken Akil, apo si ja o, fut një o, kot. Akil, o, Akil, Po ashtu o, problemi se unë qom, jo ja pak konfidenca, me idenë që me kalu mirë, të shi thu, momenti mu me përqafu, po ik më se s'du me të përqafu hiç, ma ke Ju, përmena? ju, Jo ti po kërken ju, më në Akil, fund e ditë. kishit sot mundësinë të më përqafonit në një Ore, pikë që shiko, unë isha është e thjesht për prekur. faktin se vërtet Dhe- kam shumë dhe respekt ju për ty. më thatë Të mua, du shumë fort si vajzë, je shumë e mirë, je Respekt. shumë Ja, ja, ti mram Ta kam the, thënë ti 100 mram, herë. ti mram the mua është negative, më tha për atë se nuk zani, më tha për ferën. Ja, si, nuk e leti di. aty, djallëzia, shko atje Kjo lojan. është negative. Unë e kam Qa me lënë- bëhon me la endu, kam gatu endu, mi kanë la tjerë. Unë ta kam thënë edhe në sy. Ta kam thënë edhe në sy, La edhe endu, për mend do kam të thënë mu. mi sy krejt ndrysh. Shpresoj. Aj, Kam po. Akilo. Më ke parë, nuk më shen më. Jo, E la re. Jo. Pas, ndryshojnë gjërat me një diskutim. Po ndryshojnë. Ku dalin fytyra. A di pse? Më Nuk ka pëlqen, çështje më pëlqen, fytyra, se I nuk like dite it, me- I like it. I Ore se vlerësove. Ti nuk të lë të mbarosh. Nuk e vlerësove. Nëse unë vërtet kam marrë, kam nejë me ty, ku do që të kam gjetë, kam kalu mirë. Më përpara të delet, si se vlerësova. Duhet ta unë jap prapë unë, moj, se na them. s'jeni armiq, moj. Unë prapë Po nuk ta jeni them. armiq, moj. O zemra që të ndryshosh ti brenda një ore është shumë e çuditshme. Po Ose je ndryshoj nga ajo që the ti moj. Në qoftë se je Nga ajo që the ti Qa moj. thash, moj? Nga ajo që më the ti mos më preke, mos më mbani, mos më the. E tash e qosh du mu ke arti, tu marru me përqafu. Je Mos më nuk marrë me përqafu kërken ta dish këtë gjë. Je Nuk më intereson me përqafu asnjë njeri. Pointless. E Është kupton? pointless sepse nuk kam për Qoftë se kam marrë, kam respektuar, kam nejt, edhe kam tentuar me të përqafu. Unë po përpiqem të vë pikën në për fund mend të kam pas fjalisë. respekt për Ti ty. nuk po më lejon që unë ta Okej, bëni mbaroj. pikën, bëni pikën, Nuk po më hajde, lejon bëni. që ta mbaroj ku Okej, dua bëni. të dal. Bëni se po rri, Po ha, të them jepi, që ha. ti nuk e bën këtë gjën me zemër. Ti e bën këtë gjën me Cilën gjë? Dashurin për mua. Nuk e di nëse çfarë po thot Fabiola është e vërtet, nëse Po, e ke thonë, e ke thonë, është negative, pra atë e rrini afër, Je dyfytyrshëm që mendon që unë jam negative dhe mua në fytyrë më thua je Pra ata super nuk gocë zani kjo, me ja ajo më bën like, nuk e di Nëse e çfarë. ka pas Shiko, për me, shaka. Fabiola mund të thojnë edhe të kam marrë 10 mijë euro ty, Jo, atë jo, më besu jo, Fabiola. e ke thonë, e ke thonë, e ke Po, thonë, mirë, mo, mram te nuk e di. frigoriferi, ke kanë ti, ti ke kanë te kuzhina. A ka ke kanë thonë. kjo? Po, ka kanë edhe Okej, kjo. nëse kam thënë këtë, atë nëse E ka kam një, thënë edhe për me kjo, një po kjo. se mon- A kam thënë me një po, kjo? nuk e di, ka mund Atëherë kam thënë për me Nuk një e për ka një. lojë. Jo, kjo, E kam fera. gacmu Të tankuar. dëgjoj dikë që thot për mua jam negative dhe mos tani, të mos të Se përgjigjem. di, se ke pas mene në Po, ajo okej, se nuk e kam mendjen të gjithë çfarë ndodhin, se nuk jam, nuk po përpiqem të krijoj situata Okej, të vazhdo, tilla. jepi pikë, ha, jepi Po pikë. ndodh që po bëhet. Jepi pikë se Edhe po. ta bëjmë. Jepi pikë. Pika është që. Ti më pe mua në momente që po të ishe një shok dinjitoz, që vërtet më ke xhan si shoqe dhe vërtet shikon një mirësi në unë, tek unë, ti kishe mundësi ku të më afroheshe si shok. Nuk kishe pse, te delet kur kishim për punë, të bëje një situatë kot, pa lidhje, kur s'ishte nevojshme për një përqafim. Nuk isha as e prekur, as ti nuk ishe i prekur, nuk kishim një hall, një gjë që të përqafoheshim, të bëheshim të kam xhan. E të ta bëja kështu unë te shpatlla Po, aty. po. Ishte kot. Prandaj unë, sepse nuk dua të konfliktohem, nuk e kam atë tip, nuk dua të konfliktohem. Okej. Unë e kam, të kam xhan dhe ta them. Je personi që je, je i veçantë në llojin tënd. Po, po. Tani, këtë unë e Ah, këtë e respektoj prishe, sepse ja, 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 ja. Çfarë? Ja, ja, nuk është- Okej, nuk është e për ty, veçantë. për ty. Jo, jo, po shko besoj ti atë që pas kam thonë negative, shko Unë më nuk rrë me të shko. besoj, e, unë nuk besoj Shko, asnjë shko, shko me rrë. Do dali nesër prime gjitha, aga, dëshmitar, kam ty. Sa po merret aga e me i ta Sa të bisedën. thella Të pas kam ka ty, qenë ka këto për dalë kjo, mbaje mend se është shumë e rëndësishme, tani dëgjo. Për mua të paktën dhe për ty me sa duket. Edhe Fabiola, nëse gënjen, tregon një pjesë të saj. Dhe Klevës nuk gënjem atë. Çe, pas asnjë E shikon tani, në qoftë se kjo bën gjën e tillë, tregon një pjesë të saj, një të karakterit të saj që Po, Veni pikë se kam unë diçka me thonë. Okej, Ha. mua nuk më pëlqen një gjë e para. Se arsyeja pse unë t'u solla në këtë mënyrë tani dhe e ngrita pak zërin është sepse ti u referove që te dera, unë të thash mos më prek, mos më boj. Një minutë, mos më ndërhy, të lutem. As pak. Unë e kam shumë bezdi A Fabiola merr ta piu. që fjalët shtrëmbërohen Po, e dhe di. thuhen në një mënyrë Po. që ka një kontekst ndryshe dhe që ka një kontekst që dalin në një nënkuptim komplet tjetër në çfarë është bërë dhe çfarë është Sa po e thënë. Ta bane, mbaroj. sa po e bane, të the të më lutem. fut dur the. Sa po e bane i tësh. Sepse ajo është ashtu siç ti e the, unë nënkuptova futje duarsh në momentin që ti thua mos më prek, mos më boj, nënkupton që unë gjojat pas kam thënë ti mos ma bëj këtë gjën. Se unë nuk jam e trash. Kështu që kjo nënkupton këtë gjë, prandaj unë e thash atë shprehje, në qoftë se ti do thoje që kjo më kërkoi ti heqja këpucën, unë do thoja Akili, kshu kshu kshu. Nuk do thoja atë shprehje. Kaq. Po, po, Prandaj po, e doli the. ashtu. E thash sepse ti the ça the. Po është mirë shpjeg, shpjegoj atë pak të njerëzve. Po ja shpjegoj gjithë botës, gjithë Jo, Shqipërisë. Njerëzve që kush ka kanë shef? një, se ajo është shumë konteksti i keq në Shqipëri, mi thonë doli kam kem fut dur. Se unë jam manjak seksual ashtu mi shku E, femër unë mi me fut dal dur. aty nuk du me qenë pjesë e kësaj Po bisede të betohemi anymore. çto quhet në It's not Shqipëri. for me, buddy. Pra të mund të No, mban it's kujdes not me for me, terma. honey. Honey, buddy, whatever you are, it's not for me. Nuk du me qenë Unë pjesë ta e mban kësaj kujdes, bisede po ti tulët. fol anglisht, No, pastaj do no, me të no, kuptu no, no, tjerë. no. I tha mirupashim, i tha ban qa dush, i tha unë nuk merrem. Po plak, po si mundesh? Më fal mos ju jetu në Shqipëri. Ai termi a është i bukur a? Ja, i bukur sa është. Po si, po tash ja vash ti fije. Futje duarsh nuk është Nuk ka term i bukur më vëlla. Nuk është i bukur. Po jo. si, ajo ashtu është. Po ajo nuk e kupton, pra të mund të jam e shpjegu. Ajo është pak, ajo deshi me bë touchable, domethënë shumë i- shumë Po jo, më nuk bëhet ajo term. Nuk Ta bëjnë me bëhet. dikë tjetër, po nuk jam unë ai tipi. Se më gjarë mua aty të njerëzit si me kanë unë. Po e kam pa më njerëzit se kamerat janë gjithkund. Po ishte qa se- thu mor ishte për të s'kam- zënë. A dikur preke dush mor, se tash po flasim me shku me një më i fut. Pa e di më. Venin time, a pasha zotin po. Po nuk as nuk jam as kam e kanë asnjëherë sa të kemi jetë. Akil, Ta puni unë tham, tjetër gjë të Kujdes me thash. termat se çaj po thon. Pa mirë, Unë e ka tjetër- ndoshta unë mungesën e tjetër fjalorit për Po le ta të ketë tjetër mungesën e fjalorit, po mos ta ketë me mua moj, ta ketë me tjerë. Unë tjetër diskutim të hapa, ishte për gjë tjetër. Ky Ma tani edhe muhabeti kjo tjetër ishte- unë prek pse u të heq Akili. A di Jo, pse jo, u heq? jo, jo, Jo ti jo, po sinqerisht, flas me këtë a, tjetër. mendova se the për Se mua. a di pse? Unë e pava një moment që vërtet u mërzit. Për mend? Për zotin. U mërzit për një lojë që unë vërtet unë me mendjen time e kujtova çfarë lojë dhe me këtë vajzë kam shkuar shumë mirë. Kam Po, e kam domethënë, pa sot, domethënë, se mram ishte Tu pak lujt, shumë tu me kapa, ne këtë dhe me primen. ferën. Edhe vetëm kena qesh. Nuk kam një asnjë një moment që kjo mu distancu ose mu mërzit. Momentin e parë që u mërzit i kam shku. I kam thënë, "A djerë, ço po, ata u mërzitëm?" Tha po. I thash, "Më më fal shumë." Edhe më tha, "Akil, të lutem, ma- hera parë që ma Për men? thotë." Po. E kam tha pak problem, tha ne këtë. Më jep dorën i thash, "Po 100 vjet më pas luaj ma kurrë me ty me dur ma." As me dur as i gjë. Sepse vërtet vërtet nuk du nuk du me të cënu. A më kupton? Po ta ha vet. Haje ti, sepse mua Në edhe pse rregull, doja mbaroj. shumë të Jemi haja, okay. Po, sikur jam çike ngopur. A e kupton? Që ma bëre. I thash, Faleminderit. Ani, në odhi kjo dhe i thash, ma jep dorën po, që ke dorën, 100 vjet një tash i thash, unë s'ka shans me Po, bë më shumë një mirë, punë. po, ashtu të bëj. Të shim thash thua, kur atë të qish, më thu, o tash unë ja ku ja fjalën, diku ja fjalën më valla. Tash jo më e pa të dek, se më e pa të mbyll pishin kam u hell më e pshtu drejt që hangër. po, po. Por ishte këtu, ma hek tha çizmën tha. Jo mos zemër, tha, s'du me ta hek. Të të lutem shumë, çat kesh gjana fizike, mo mos ma se kam marrë fjalën për i gjë. Jepja këtij tjetrit ta hekun, ja heku ai tjetri. Ai ishte aty sa aty ishte. Okej, kjo është, kjo Po. duket normale. Po, Po jo, pra, këto më mërzit, tha, se tha mua ti hatër, tha. Nuk ka hatër. A më kërkove këtë gjë, po, të shqipësjam të të majtë hatër. Kaq. Se di. E po, qa do të thotë kjo që mos ik më te gocat edhe... Unë do iku Tenton ku, që unë të- do iku ku duam. Ah, pse a thu kjo është apo no? Ah, do në... Ja. Qa tha? Jo, i thash që kjo do të thotë tash që mos tento më te gocat që të të gjesh atë lojtaren strategjike që kërkon. Jo, më absolutisht që të tentoj deri në fund. Po më desa Po nuk gjatë. po të del- Që e ka qef. Jo, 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 ai asnjëherë nuk mendoj që ka Jo, qejf. jo, jo. E, Fe no. A, jo, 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 jo. Po jo, mos ka lidhje mas jo, jo, njënë nuk për ishte të ajo. vajzave. Mas njënë për të vajzave nuk ka nej me thanë, Ne. unë ja kam pranu kur kam kënë të punë të fol. Nuk ka nej feeling. Po. Por, fakti që më duhet një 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 shok, një shoqe, është fakt dhe nuk mundem me mohu, se unë s'jam. Po mirë, pse nuk jam të zoti me duhet- luftu vetëm. Ti po thua që nga shoqëria do krijoj ndjenja, sepse të duhet single. Po më duhet single sepse kur është dikush single, çdo lojë që ti bën,